Situata në Kosovë do të jetë në fokus të bisedës që do të zhvilloj në këtë moment me analistin e njohur Ylli Hoxha. Përshëndetje zoti Hoxha, mirë se vini në Breaking. Mirë se vjen, faleminderit. Çfarë po ndodh në veri të Kosovës? Pse e gjithë vëmendja është përqendruar atje? Pse janë shtuar trupat e KFOR-it në veri? Dhe pse ka shkaktuar kaq shumë kaos, kaq shumë reagime mbyllja e disa zyrave paralele në veri të Kosovës? A janë legjitime të gjitha këto veprime që po bën qeveria Kurti? Jo se janë legjitime, po janë edhe të gjitha të sankcionuara me marrëveshjet e Brukselit. Do thotë për 10 vite më shumë Kosova në Bruksel kanë nënshkruar me Republikën e Serbisë me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian një aranzhman rregullues të jetës në veri dhe në Kosovë në tërësi me marrëveshje të sankcionuara, të cilat po zbatohen tash dhe për vite të tëra ato nuk janë zbatuar, pra është toleruar një gjendje paligjësie, një ndërhyrje brutale e Serbisë në jetën institucionale të Kosovës, me idenë se Kosova ka një farë përgjegjësie për të mbajtur stabilitetin duke mikluar Serbinë, duke e bërë të lumtur. Dhe ky inercion po vazhdon nga ana e bashkisë ndërkombëtare, ndërsa në Kosovë është ndryuar qeveria dhe cila nuk është toleruese ndaj kësaj situate. Pra po përpiqet që të kthejë legitimitetin në veri të Kosovës. Po kthejë sovranitetin dhe po i mbyll ato ndërmarje të cilat janë drejt për drejt të Republikës së Serbisë, të cilat cenojnë sovranitetin e vendit dhe të cilat edhe me nënshkrim të Serbisë dhe me marrëveshje gojore apo me marrëveshje të arritura në Bruksel, të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian, pra ata kanë dhënë dakordancën që këto të ndodhë. Nuk kanë ndodhur sepse diplomatë të caktuar për gjatë kohës kanë bindur rrëdhësit e Kosovës se nuk ka nevojë të shpejtojnë për t'i bërë këto gjëra. Zoti Kurti nuk është ai person i cili po i toleron dhe gradualisht hap pas hapi po e shtrëngon situatën duke vendosur sovranitet. Me çfarë mund të përballet qeveria Kurti? Po, nuk e di, shiqoni, kjo po ndodh, duke u nisur nga deklaratat e ambasadorit amerikan, NATO gjithashtu ka reaguar, perëndimi, ka pas reagim të ashpër, si gjithë një zëri kundër vendimeve të qeverisë Kurti. Po besoj se është moment në të cilën bashkësia ndërkombëtare po ashtu duhet të bëjë reflektimin e vetë, sepse jemi në periudhë ku ka stagnuar procesi negociator për më shumë se një vit. Serbia qëllimshëm ka sabotuar procesin dhe ka vendosur që të pret zgjedhjet në SBA për të vazhduar tutje. Dhe këtë status quo si duket për shkaqe gjeopolitike dhe interesave të shteteve individuale, Perëndimi ka vendosur ta toleroj. Po Kosova nuk është bindur se duhet ta toleroj dhe ka vendosur vetë që të hecë të zbatoj ato pikat të cilat vendosin. A mund të veproje vetë me Kosova dhe ku do ta çojë kjo rrugë që ka zgjedhur? Jo, absolutisht jo, duhet të ketë kujdes që hapat të cilat e i bënë të ketë në një lloj koordinimi, sidomos me dy shtetet e rëndësishme perëndimore, SBA dhe Britaninë e Madhe, të cilat janë gjendur në krah në momentet më të rënda, dhe të punoj shumë më shumë në aspekt diplomatik, në mënyrë që këto hapat të cilat janë të pakontestueshëm në aspektin e legitimitetit, të bëhen pa rezistencën e tillë çfarë po bën nga diplomacitë e caktuar. Me çfarë mund të përballet Kosova nëse vazhdon në këtë rrugë, le të themi, nisur edhe nga reagimet? Po, Kosova është sanksioneve të reja. Tani më është duke u përballur me sanksione të padrejta, të cilat i ka vënë Bashkimi Evropian ndaj nesh dhe nuk e ka hequr ende. Mund të ketë sanksione të reja, por ato sanksione janë krejtësisht të bazuara në observim jo legjitim, sepse shiqoni, hapja e urës nuk është vetëm synim kështu i një mendësie të lirë, i një mendje të vlerave perëndimore, të lëvizjes të lirë. Është gjë e cila është nënshkruar me ndërmjetësimin e Brukselit. Brukseli ka përgjegjësi, ka pasur përgjegjësi ekzekutive. Po duhet edhe një kohë e përshtatshme, siç ka ndodhur dhe me shumë vendime të tjera në Kosovë. Po unë mendoj se do duhet të kishte tolerancë nga ana e qeverisë Kosovës që të diskutohet për afate. Por jo tolerancë për të diskutuar për shtyrje të afateve pa limit. Çfarë pritet të ndodhë me 6 shtator, zoti Hoxha? Me 6 shtator? Po. Nuk e kam idenë.
duke u nisur nga të paktën zërat që qarkullojnë sidomos në mediat e Kosovës që ura e Ibrit fillimisht ishte planifikuar të hapej me 24 shtator si një shenjë simbolike që përket me një vjetorin e sulmit të Banskës, thuhet se 6 shtatori do të sjellë trazira. Po shiqoni, deri tash kemi pasur protestat qytetarëve sërb në veri, gjë e cila besoj se është po ashtu progres, sepse protestat ishin paqësore dhe protestat janë të sankcionuara me kushtetut Kosovës si e drejt e pakontestueshme. Unë shpresoj që me 6 shtator këto zëra që nuk i pas na dëgjuar të mos bëhen në realitet për të mos ketë destabilizim të vendit. Ne kemi dëgjuar që sa ku një farloj kërstimi mos dërmeni hapa se mund të ketë destabilitet. Pa. Pyetja që duhet i shtrojë është kush do ta bëjë këtë destabilizim? Kush është aktori? Atëherë, për të mbetur pikërisht prapë këtu, ne kemi vënë re të paktën kohët e fundit që Serbia po armatoset, po e bën edhe Kosova të njëjtën gjë, por jo me atë lloj arsenali që po e bën Serbia. Mos harroj marrëveshjen e fundit me Francën për blerjen e avionëve Rafale, një flot e mirëfillt, 12 avion, 3 miliard euro të shpenzuara, madje lajmet që qarkullojnë thonë se Serbia po përgatitet për 40 vite luftë, dhe duke u nisur nga qëllimi që ka Serbia për të krijuar botën serbe, nisur edhe nga kuvendi gjithë serb, si mund të arrihet bota serbe në serbe, pra ky plan i jo vetëm i Vučić, por edhe i Rusisë, nëse nuk do të ketë luftë? E qartë, do të thotë, pra, përgjigja në pyetjen se kush do të destabilizoj Kosovën, eventualisht është Serbia. Dhe është pikërisht Serbia e cila ka blerë Rafalet nga Franca. Pra, po, e bërat gjithë parantezë për të dalë pikërisht këto. Po ashtu është Serbia që ka përfituar nga kontrata me Gjermaninë dhe Bashkimin Evropian për eksploatimin e litiumit. Në kohën kur nuk ka dhënë dogari për sulmin e Banskë, në kohën kur është jetë sankcionuar nga po këto dy shtete të cilat propozuan planin franko-gjerman. A është një strategji e Vučić, pra nuk po zgjedh që të bëj luftë me perëndimorët, po bën biznes. Dhe kjo lloj strategjie po ecën apo jo? Jo, mirë, po kë po bojnë, sepse shiqo, Gjermania ka pasur biznes të jashtëzakonshëm me Rusinë, mos harrojmë. Po. Ka pasur kontrakta miliardëshe me gaz për eksploatimin e gazit. Ka pas projektin e Northern Stream me cili do të kushton të 10 miliard. Gjatë gjithë kësaj kohë ka pasur zëra normal të botës perëndimore të cilë kanë kundështuar të raport. Sepse nuk janë përkthyer as njëherë me influencë politike, me imponim të vlerave. Si që nuk pëndodhë edhe në Serbi. Pra Gjermania është investitori më i madhë në Serbi. Dhe do të ketë edhe kontratën e litiumit, por ndikimi tyre politikë në popullatën sërbe, në shërinë sërbe është i barazgjeshëm me zero, shumë i bukur si në Kinës. Po miklohet nga perëndimi. Me që po e furnizojnë dhe po e miklojnë dhe po e privilegjojnë, atëhere nuk do t'ishte ky një shtet i cili është i kontrollueshëm dhe është mik dhe nuk bën lufta në rajon, nuk nxit betejë. Pra, cila është ideja se edhe i shesim aeroplan Rafale, edhe friksohem se ata do ta destabilizojnë një shtet fqinj. Pra destabilizimi ishtë një shtetë i fqinë do të ishte në kundështim të thellë me vlerat evropiane dhe do dujtë të ndalon të shqitje në aeroplanve Rafale të cilën e bëri Franca me. Pra në këtë vikur mendoj se bashkësia ndërkombëtare është në kontradikt, që ndodhë disa herë në histori mund të kemi parë këtë situatë, dhe besoj se në këtë pikni duhet të luftojmë edhe diplomatikisht që ta adresojmë këtë kontradikt në mënyrë që kjo të sanohet. Por gjithsesi nuk duhet të jemi të zbrapsur për të pranuar një raport pabarazie i cili tani më është stresuar në procesin negociator, si pasoj e një pikë vështrimi perëndimor që Serbia ka një vlerë të shtuar gjeopolitike pas luftës në Ukrainë. Besoj se çështjet të cilat kanë bëjnë me sovranitetin tonë duhet... Dhe duket se Vučić po e shfrytëzon edhe luftën në Ukrainë për të krijuar terren. Pra, po e përdoret si një lloj shantazhi që një front është në Ukrainë, nëse nuk doni një tjetër front lufte, duhet të bëjmë biznes, duhet të negociojmë në këtë mënyrë. Joni, sot apo nesër, zëvendës kryeministri sërb do të takoj... Po, Vulin, po.
do ta takoj Putinin dhe ndodh disa ditë pas nënshkrimit të marrëveshjes për aeroplan. Pra Serbia ka luajtur lojën e dy fishtë që një kohë të gjatë. Besoj se është trashëgimia e Jugosllavisë e cila ka bërë, një diplomacia saj ka bërë një punë të jashtëzakonshme në këtë drejtim. Dhe e ka trashëgimi këtë pikë, në është e fort. Por unë besoj se është detyra jonë që të vëmë perëndimin para përgjigjeve të cilat duhet t'ja jap vetvetes në rëndën. Sepse investimi në armatimin e Serbisë është investim potencial në një aliat rus i cili mund të përdoret kundër tyre në një të armë. Nëse ata kanë konfidencën se kanë bindur Serbinë për të bërë antar i bashkisë perëndimore, atëherë letë na demonstrojnë me sjelljen e saj ndaj Kosovës dhe Bosnë e Hercegovinës, por nëse ata kanë bërë atë në furizin e Bosnës dhe Kosovës, atëherë neve nuk lanë betet gjithë të reaguim dhe t'jemi këmgullës në mbrojtjen e interesave tonë. Zoti Hoxha, do doja shumë që ta zgjasnim bisedën, por për shkak të zhvillimeve politike në vend do duhet ta ndërpresim këtu. Me shumë kënaqësi ju pres një herë tjetër. Faleminderit shumë dhe shpresoj në mirëkuptimin tuaj.